Të drejtësime të tjera zhvillime. Shkodra është një njollë e zezë sa i takon kontrabandës. Është kjo deklarata e cila është bërë në mbledhjen e drejtuesve të policisë së Shkodrës nga kreu i policisë së shtetit Ardi Veliu. Ky i fundit i shoqëruar nga drejtori për krimin e organizuar Tonin Vocaj dhe drejtori i rendit Gjovalin Loka kanë zbarkuar në Shkodër në analizën e policisë së Shkodrës për vitin 2019. Edhe pse shifrat e kriminalitetit në vitin 2019 ishin me ulje në krahasim me vitin paraardhës, policia Shkodrës nuk i shpëtoi kritikave të drejtorit të përgjithshëm në analizën e punës vjetore. Drejtori Ardi Veliu ka kërkuar rritjen e forcës goditëse ndaj grupeve kriminale dhe elementeve të rrezikshëm, duke përcaktuar prioritet për vitin 2020. Çështja e parandalimit që duhet të jetë kryesore pasi ka çaluar gjatë 2019-s për policinë e Shkodrës, mësohet të jetë shprehur kryepolici. Kritika për vartësit Veliu kishte edhe për luftën ndaj fenomenit shqetësues të fajdeve në kryeqendrën e Veriut. Ai ka theksuar se fenomeni mbetet shqetësues, por nga ana tjetër lufta e policisë është zbehur. I ashpër Veliu ishte edhe për luftën ndaj kontrabandës dhe fenomenit të vjedhjeve të cilat kanë shënuar rritje në kryeqendrën e Veriut. Për vjedhjet Veliu ka kërkuar vlerësim maksimal pasi sipas tij në të shumtën e rasteve ka pasur neglizhencë. Dërsa fakti që 2018-ën ka patur më shumë raste të goditjes së kontrabandës se në 2019-ën, ka bërë dyshues kryepolicin i cili ka pyetur se a ka rënë kontrabanda apo efektivët nuk kanë ditur që ta bëjnë punën. Një pyetje që ka edhe ironin brenda është edhe një mesazh i qartë për pakënaqësinë që ka kreu i policisë së shtetit. Eliminimi total i kultivimit të bimëve narkotike ka qenë një tjetër porosi për policinë e Shkodrës, ku fenomeni pavarësisht rënies mbetet problematik në zonat malore. Disa drejtues të policisë kanë shprehur shqetësim për ndalimin e telefonit pasi sipas tij në zonat e thella radiot e policisë nuk funksionojnë, por Veliu sipas burimeve është treguar i prerë në këtë pikë.